Dytë ditë më parë u për ngrumullimet të shumëta të qytetarve në për kafiteri. E këtë gjështu jo të pajën e Ministrisë së shëndecisë që të reagojnë i një konferencë për media, ku tha që një mos respektemi tjili masave mund të përketsaj sitatën pandemike në Kosovë, andaj dhe ju bërë i thirë policisë e inspektoratit që të shtojnë kapacitetit e tyre në teren dhe që të mos falen shkelsit e këtyre masave. E këto thirë si shduket nuk ra në veshtë të sh Policia Kosovës së bashko me inspektoratin kryen kontrola në disa kafeteri në krye qëtet. Edhe në komunën e Prizrenit, policia Kosovës zhvillaj disa aksione. Aty mbyllit 12 lokale, si edhe shqiptaj disa gjoba për mësë respektim të masave anti-Covid. Janë mbyllur 12 lokale a në qendrën trektare galeria. Janë shqiptuar 5 dënime për subjekte nga 500 euro janë shqiptuar dy denime personave fizik nga 50 euro, një verejtje për subjektin, lidhur me mosmbajtjen e distancës dhe 26 flet paracitje për mosmbajtjet e maskës mbrojtëse. Por këto denime për shienë si antikushtetuese nga jorestet. Mendej që uh, vendimi për uh, denimin e qytetarve të Republikës Kosovës, dirisa nuk kemi një uh, nj, uh, liqë uh, përkacë, Ligji i cili duket se është propozuar por ende nuk është aprovuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, që do të jetë ligji në harmonim me kushtetutën e Republikës së Kosovës, denimet mund të jenë edhe antikuthetuese dhe antiligjore. Tutje gjocëhet kritika ndaj Çeveris bi përdorimin e maskave për shembull kemi situata të jashtëzakonshme të pakuptueshme ku mbajtja e maskave është e detyrueshme në hapësira të hapura por nuk është e detyrueshme që të mbahen në ambiente të mbyllura në restorane, kafeteri apo të tjera. Ndryshe ministri i shëndetësisë Armen Zemaj gjatë ditës së shtun ka pranë shpërsimin e masave, sipas të rritja e numrit të rasteve dhe mosrespektimi i masave janë dy indikatorë që mund të dërgojnë tek marrja këtij vendimi.